Ato janë jashtëzakonisht trishtuese dhe të pafalshme. Për shembull, çka? Aty përmendet djali Adem Jasharit dhe fyhet djali Adem Jasharit. Do thotë njerëzit nuk i harrojnë. Unë as nuk e përkrah, as nuk i jam shka, as mos shka, i di punët e veta, është i pavarun. Edhe është në moshë, sa dush i ka, sa i ka, diku 70 vjet. E pse e thu dhe një fjalë e thu, familja Jashari u la vetë, e ke thonë për shumë studio televizive, Gaz. I kam me thonë gjithë. Pse? Çka e ki ti familjen Jashari se më thonë ma herët kush e re? Edhe na, edhe familja kolegut, edhe familja Jashari jemi një gjaku. Prekazi pjesa tjetër s'i ka kurgjo. Dhe lushtak ata janë tarë, s'kan bërë sot nuk kanë bërë me familjen Jashari absolut. Na jemi ata, na Halilajt një pjesë e Abris që bën pjesë kolegu. Na jemi si na martu kur jemi shumë të afërt, kena pas shumë tanë mes veti. Mirë po ai jo që është lo vet, po nuk di me çfarë fytyre mund me dalë tash njerëz me thonë jemi kon shok ti bashkëluftëtar ti qysh me çfarë logjike. Derisa aty janë djegë edhe fëmija për zgjallë. Këta tu pi çaj prej kodrave atje, tu bo filma, tu bo skena dhe në fund jemi kon shok ti. E kam revolën e Hamzës, e kam të ndirë. Po kur ka prej pas ma po. Mirë po ne e dim atë video incizimin e komandant Adem Jashari, po dhe Besa besni, bes kemi dhonë çka të ndodh me shkova në për shok, ja dhash i farani mi po ton ka pak, mirë ishën të folo ka me bo kush vesin, besa besa, tani bes kemi dhonë, çka të ndodh me gjithë s'bashku. Çka ndodh, ndodhi veç me familjen e tij, deri e Besarta e vogël, që u djeg aty u vra, mos të shtin emocione njerëzit tashti, ndërsa shokët e tij, tu qitë kopalla prej kodra dhe basë kam qenë shok i Adem Jasharit, jo, ke qenë një njeri që ja ke shfrytzu sa ka qenë, sa ekonomikisht ka qenë mirë, Pastaj kanë përfitu në emër tij dhe kanë lënë vetë me gra me fëmijë. Edhe janë njerëzit ma të turpshëm ata që thonë janë kon bashkëluftëtar të ISIS janë kon hiç, janë kon nuk janë shku krejt, po kur u ardh puna, me ja ngrej komën dhe me ndihmu nuk janë kon aty asnjë. Pse? Se kanë ik me shpejtësinë e kapur. Po ti thua, ky tha pak më herët që kjo kushëri, do të thonë ke bie që edhe Gazi ka lënë vet. Unë s'e kom lënë vetë se Gazit me qenë konkret edhe me qenë shumë real para krejt njerëzve, nuk i dëgjojnë. Gazi deri janë vra se ka ditë që ekzistojnë kon. As i kum pasur në shok, as i kum nisë. Ti si, bile ata, bile shumica e kanë ditë që ekzistojnë, ti s'e paske ditë as që ekzistojnë. Ja, ja, as i kum pas shok, as kum pas, s'kam revolë të Hamzës, as më ka thonë Gaz, ty kam besim, s'um kanë gjëft hiç, s'um, për ta s'kum ekzistu hiç, unë aty për herë të parë kam shku mas luftën Prekaz. Mirë, po nuk tham se thonë kisha ik, kisha ik edhe unë, mirë, pa të garantoj se pas kosha këri edhe unë kisha ik. Po nuk kisha thonë mas, mas anej jam bashkëluftëtar ti, kisha thonë ej, jam ko po kum ik. Po jo me thonë jam ko, e sujta me hi, jo, i hi një ko po e dal. Sa Ademi ju ka thonë ej, qëta hekër për mu pa vjen, dhe për familjet e rrini këty. Janë që kanë ik. E s'ke Kush janë ata që kanë ik, a më shme cek? Normal që s'ke mujt me hit nesër. E kush janë ata që kanë ik? Vetëm pak. Normal që s'ke mujt me hit nesër pas orës 5 mëngjes, se ka qenë rreth e hekurt me katër rreshta. Ka qenë njësia tupa, njësia tenka, njësia mjetër tjerë lëvizje. Pastaj kam mësuar, ja s'ke mujt. Një po ja, aja ka ndodhur veç për pjesën kur ka filluar luftimet. Deri në orë 12 s'ke mujt me hi me dalë lirisht aty. E ata që kanë ikë janë qëta që shiten si shok tina, që kanë fotografi me ta. Me Kush për shembull janë një unë për Krejt këta që thë, dhe i përmendore më të dysh me maru vetë për zgjallë, po krejt i dim. Krejt që ato jemi koshë nga Adem Jasharit. Janë koshë nga Adem Jasharit, janë koshë ka është lirë. Kur është mushtu rrethi kanë ikë tash kanë tani kanë përfitu në emër tina. A realisht po të kish shpëtuar Adem Jashari, nuk kishin pas me kalu mirë këta shokë të famshëm tina. Që shumica prej tyre pastaj kanë shfrytzuar veç për me vjet. Gjerë, që po kesh çfarë mendoni ti për? Unë menoj që në mars 98, pra ato 3 ditë, Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka qenë numër shumë të kufizum. Edhe s'ka qenë e gatshme, edhe me pas shku krejt ata shokë që kanë mbet jashtë rrethit, me pas vra atë, kush e kish vazhdu rrugën e lirisë edhe çlirimit. Prandaj çdo pjesëtar i UÇK-s, ata nuk që është bashku pas rënies së Adem Jasharit, i bie që jeton edhe është ka rënë në beteja për Adem Jasharin. Edhe sot na jetojmë për Adem Jasharin, për qatë lavdi. Jo, prandaj për qatë liri. Po, prandaj kjo që po thot Gazi i është një farë hipoteze që me pas shku, po ta zojmë Hashimi, Rexhepi, Jakupi, Kadria, Xhavit Haliti, ke qëta emna të mdhaj. Nëse s'po them për çfarë qatë ditë, mu pas vra krejt qatë ditë, se bashkë i kanë do besë, si po e shpjegon, atëherë, kjo i bie që kush do ta kishte vazhdu luftën. Po se ta pastaj e barën marifet, po këta s'ka s'morën pjesë as as një Po e betejë prunë tjetër. dhe natën nënën o gaz. Po po e prunën Tu vra popull, e marrë e tu prunën vra djem të ri, e tu prunën e edhe prunën janë edhe- e prunën popull se sa për ta as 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 Jo, të jo, të ushtria çlirimtare e Kosovës ka qenë aleate e NATO-s, nuk populli ka qenë Ushtria po po jo sa arati për mereti, po po djem të vajza po po. 80% Maqedoni ka shku populli. Ushtria Se do të me i thotë po, vërtetën. u që kjo po, po ju sa arati për mereti, sa ta ka qenë kur Qëta luftë në vre, frontë s'ke s'ke po. në gaz nuk më një më hënë. Veç që ndaj që ata që s'pidin ata. Cilin prej tyre ke mujtë Ti veç po thu si janë konë qëta në për të veti kush janë Mirë, konë. mirë, mirë, mirë. I ki ngirë cilët komandon ka marrë vjet frontë pjesë. Unë jam të E kemi fol Mujë për Krasniqin, e fakte, kemi ky atë Femi fol Lladrovcin, për e kemi disa. Opinione. Prandaj ky avokat është dhe ky Jo, jo, po mundet nisma, më të bindi. Mirë, jemi Unë këtu jemi, po ja, them këtu një këtu fakt. jemi si, këtu jemi krejt në mënyrë të zhveshur Jo, për jo. çdo Gaz, gradë, gaz. çdo profesioni. Nuk Këtu jemi është, vetëm nuk ka opinion, as Ja, mendim. avokatin e se me kravata pas një orë. O hi s'ka rëndësi, Sandra, kravata Po vjen s'ban ishe njeri. këta të vetëvendosit, po Nuk më kanë mre. është, nuk është opinion, me thonë Hashim Thaçi ka qenë lideri u UÇK-s. Është fakt. Nuk ka opinion, Hashim nuk ka Thaçi, mendim. Po letrat Se janë ka çështë qenë punë. kryesuesi i delegacionit në Rambuje, nuk ka opinion, s'është mendim, është Ju i fakt. besoni letrave, po. Jo, bas, është po, fakt. mirë. Janë video, A janë ka proces qenë, a ka verbale. qenë kryesues delegacionit në Rambuje? Pa Ibrahim Rugova e ka e ka Mirë, mirë, pranu. mirë. A ka qenë e gatshëm dhe kanë pranu që në Kosovë 12.000 forcat Milloshevic me met, pastaj mas mas përfundimit Ka të luftës. marrëveshje që ka bërë Amerika. Fatmirësisht Jo, se ka sa- Po pranu bravo Milloshevic. që ka populli. Nuk ka 12.000, po 1.500. Po dhe tre, tre, 1.500 është. tre. Po s'u zbatu kur? Së zbatu se se kanë shkuar kriminali atje Jo, në jo, Beograd. Ka qenë trek Për Pa, ndryshe. ajo kon trek jo bro. I Jo, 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 po, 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 trek, jo, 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 jo. Fatmirësisht Kasapi Milloshevic nuk e kanë shkruar. Për ndryshe kishte pas atë këtu. I kishte pas rreth rreth kufi. Po ajo kon Fatmirësisht fora kanë Amerikës, se çto Amerika bën ai gore me të. Nuk e di fure kur e ka bi, po. Kryesuesi i delegacionit të Atë ka orë pavarësia, se edhe këta të vendosin do që se s'ko paketat e Po jo gaz. Jo, ço të desha Po, me po, dal. po, Se kush e bën se se ju niku ju vetëvendosa se keni pranuar flamurin. Tash mi sa flamur për fitoni votat e po deli po Nuk jam fliftoni. unë vetëvendosje. Unë Po jam po Gazmend po, Halili. ke po. Simpatizant. Një me këtë glau ky ju tradhtaja. Ken vorrem e bonin Po çka i ka nderoj lidhje, familjen Thaçi e çka foli ka fjalë lidhje? boja. Jo, edhe tha, e ka eduku dhe e ka frymëzu, tha, liderin e UÇK-s Hashim Thaçi. Unë Çka më dani për fjalimet e Glau Konjufcës për këtë fjalë? Ja, ja, unë kam u kursy këto ditë derisa të përfundon. Po çka mendoni ju për këtë fjalime të të Glau Konjufcës? Ai është i pavarur, është i shkolluar kryetari i kuvendit, ai ka përgjegjësinë, ai ka një përgjegjësi shtesë Është pak ndaj më i qytetarëve. kthjellën, pak më i Jo, se ai ai është kryetari i kuvendit që ka përgjegjësi më gjan. Ai është Jo, në bërë. mënyrë pozita numër 2 e hierarkisë shtetërore. Vjen firma. E ka zënë vetin që ka punu shek, a? Po, mirë po, nuk e di. Mirë po, Që të po thoj se s'di ason. Në këtë emision unë duhet më rezervu fort se në respekt po tregoj për edukatën e prindëve të mi, po edhe për profesionin që ushtroj, edhe për ata pak shkollë që kam, kur ka një një fatkeqësi në familje, pavarësisht a është natyrore, a çfarë është, aksident, incident, Po më pëlqen çdo datë rritje për për Unë gozin, duhet- me po kisha pas dëshirë, Me kisha kohë me pas dëshirë rezervu. kur ka njëri fatkeqësi edhe mos me kesh. Sepse Hashim thotë që edhe pa qenë vdekja e babait të tij, pas sa që thotë që ai ka fatkeqësi, për arsye se është në borg njëri. Edhe në borg fatkeqësi që kur po, që po nuk është për ky, mua, as nuk është i për biri mua, këtij, i biri atij. as nuk është për mua, Mendoj as që nuk është është për ligësi, po, UÇK-n, as nuk është për popullin, është për vepra krejtësisht ë, ti personale. Jo, po pëlqen që thotë është ligësi me me qesh kur ka njëri fatkeqësi. Jo, jo, unë pa të ka, duhet mu tregu shumë i rezervuar për hir të edukatës.